Nga opozita u pasi ndoshta një veprimi pa matur i institucioneve kërshi situatës e krijuar së fundmi në veri, derisa ne pam pra që shkak i largimit këtyre barikadave ose vetë tërheqës nga sërbet ishte lirimi i shpolicit Dejan Pantiç. Zëndugoli, a mendoni se në një farë mënyre ne nuk arritëm të qojmë në vend një vendim në këtë rast organeve të drejtësisë që i njëjti të sillej në qendër paraburgimi dhe në këtë rast pra të hetoj tutje rast. E para që duhet them është se narracioni se qeveria gabojë dikun apo institucionet e Kosovës gabuan dikun që më pastaj nxitën aksione të ndryshme, barikadim e gjërat të tila, nuk qëndrojnë, janë shumë pavërteta. Ky narracion ka qenë pe vazhdimësi i nxitur dhe i proklamuar nga Beogradi. Dhe më thamë, Beogradi, Vučići, gjithmonë ka tentu që palin kosovare, shtetin e Kosovës të paracet si nxitës të situatës. Kjo paralelë zëndugolli ju pe narracionin e opozitës? Jo, kush do që ka dhe pikpytje në veprimet e qeverisë të Kosovës, e institucionet të Kosovës, policistë të Kosovës, dhe kushdo që e ka vënë pikpyetje këtë pozicion të Kosovës të drejtë edhe ligjor, unë mendoj që nuk i ka bën mirë pozicionit të Kosovës, sepse këtë pozicion e ka luajt edhe ka proklamuar në vazhdimësi Beogradi zyrtar. Prandaj unë nuk po duhet që të akuzoj kërkan, është keq se një pjesë e eksponentëve politik të opozitar kanë thënë her pas here që qeveria Kosovës, gjë që u po, më në fund se nuk është qeveria Kosovës, është Beogradi zyrtar, është Vučići i cili i kanë nxit ato grupet caktuara kriminale që të bëjnë këto barikada, e culmojnë qytetare, gazetar, e institucionet sigurisë e deri tek fori e Uleksi. Zonë Dugolli, si e pat linimin e Dejan Pantiç, ka pasur reagime që